Twitter, ma kyshte derën, nuk shkoja në shtëpi unë. Në rregull. Mami im, kur kam hyrë në TikTok, nuk më fliste me gojë mu. Ata marrë tashin telefon, nuk fliste me gojë, mami, babi, kari, pilli. Kjo është mam që nuk ta mbështet drejtën. Jo, mu s'më pëlqen, s'kam çfarë ti bëj unë gocës, po ti rri aty. Qesh aty si shtriga për bardhë, s'do fam ti më. Do fam. A do fam? Qa do ti? Ik ti, Ana, se të shiva rob dhe ty, kurv. Ik dhe ti, se të shiva rob. Po për zotin nuk më rruhet kari fare, fare se ashtu north. Po për kok, veç se më vjen keq për atë gocën. Vjen keq për atë gocën e vogël, se ajo e shkreta është e padalme me ato të vetën, a kupton? Po ka për të përfundu një nga më të degenerume të Shqipëri, nga ajo që ti po e mëson me bë, se je printi. E vjen e më thuti mu gjakqim, e vjen e më thuti mu ropqim, e vjen e më thuti mu pidh ropsh, e vjen e më thuti mu kështu, unë s'kam sha herë. As kam sha, as kam degeneru, as i gjë. Ti nëse je i mam që e do fëmin, vjen e më thu mo Grecën si është puna, ç'a halli ke me gocën time? Ose ç'a halli ke? Nëse ju kam sha herë. Po mirë moj ti, shtriga për bardhës, po të kem unë i shok këtu, ti thot gocës tate kurv, ti thot gocës tate ta shi motrën, ti thot gocës tate ta shi roptë dhe unë të rri këtu. Qa do më thush ti mu? Qa do më thush më? Ha? Por po të pyes, qa do më thush? Po them, qa do më thush? Qa problemi ke që përmend tjerë ti? A të kam sha në herë unë ty mërë? Po qa do ti që përmend tjerë të? Që të halli ke? Të ka përmend njëri Ore. që flet kot? Po të pyes, a të kam sha në herë? Po ti ku shavi ti që të hap goj kot flet Ore, në tjerë? rregull, fol ti qa doj ka. Fol ti. Qa? Po ti qa halli ke që po flet për tjerë të kot? Qa halli ke? Ta shpjegoj unë qa halli kam. Po qa të shpjegon, të vetë kryet e bythën i pari, vetë kryet e bythën i pari, so fillon gjithë të tërbuqu. Vetë hani mu të kot duke thënë budallishe ju. Pse thash budalliqe se më po? Tjerë. Pse thash budalliqe se më thoshte i qifsha rob dhe ti rri, Hajde, e, ti rri aty qeshe? Vetë krujte, pra nuk të kapi njëri kot. U krujte vetë të kapën. Qa Pse? do tashi? Pse e Vetë krujte? telefoni tu për pa, bespreme Erika. Qa bespreme? Bespreme është kur të gjetë palar, s'kam qenë asnjë palar nga të tjerë unë ty. Po nxirri, Kjo është nxirri nëse besprem. keni të palame. Jo, ta thash- Nxirri. Kokën kokën. Po jo, po s'kam nxirri, po keni kjo të është palamen. besprem, pra. Jo të bësh si Po s'është besprem, Jo të bësh si atë ka atë se Po Atë sa një atë sa njëri ti kur jam unë? Era parë, era parë dhe e fundi që përmend emrin tim edhe të mamit tim live ta dish. Kaq. Mami tat për ato gjakqimet, për ato robqimet, për ato pjellë ropsha do i paguaj gjitha mami jot. Gjitha. Mos fol, Bashkë me ty. mos Po fol mos i më, bëj kështu. ore etën dej, se ti marr me të pagume, unë e shef po se të pagume, ti po hajt, hera parë dhe e fundi që përmend mamin tim dhe mua live. Kaq. Oj, do t'ja them çka ka më gjitha me detaje. Me detaje do t'ja them çka ka. Me detaje. Ere. Po s'du me shajtë se vari kari në bursë është turp me shajt. Po a kupton tash? Nuk du me shajt se është turp. A kupton tash? Ty i ardh goja re. Tu i ardh goja, kupton? Vetë krujtë e bythën thot. A kupton re? A kupton? Po nuk e shaj mër burr se më vjen turp, se ç'a do e shaj. Po vetë krujtë e bythën, se i bi me sha unë me degeneru, jo këtë. Po ç'a ka gjithë Shqipëria? Po normal që s'ma man ta shaj, se unë s'do shaj robin që haj bukë, o kara, se është turp, s'do shaj robin që haj bukën, e normal që s'ma man ta shaj. Po ti isha mësu kështu, ja hape syti. Ore nuk bën pishman që ja kam hap sytë, se unë e di o vllai, nuk pres asnjë gjë unë. Unë jam i vetëdijshëm, unë çdo lloj kurve që kam marr, çdo lloj vajze që kam marr është bë kurve dhe më ka sharë. Nuk ka sha më në njëra në fillim. Po a jeni këtu, pse s'përgjigjet kjo, ç'a të kam bë unë ty? Pse s'përgjigjet? Atë kam sha në herë, pse s'përgjigjet ajo? Po më ke sha ose po s'më ke sha? Pse s'përgjigjet? Pse s'përgjigjet ç'a të keqe ka? A kupton? Kështu është o vllai, çdo lloj femre e merr, e rrit, e bën personazh, e bën person, bëhet kurv del dhe çan. Si mos i them unë, o vlla, si mund t'jetë i femër, ikën i natë me xhiku ta merr tjetër ta çon në shtëpi. E që e kam unë kurv? E që e kam unë kurv se i thoja mos ik me çuna nëpër klabe se të degjenerojnë, nxjerrin namin si vari karse, për këtë jam unë, i keq. Mos i hapje syt, ore nuk bën pishman o plak, se s'pësh të majt mund krajo, të bëj ç'a doj, ka jetën e vet, bëj ç'a doj. Po mu, më vjen inat, kur unë të marr, e ti dalësh më shash mu i qifsha motrën për ça? Për ça lloj arsye me më sha mër burr, ça të kam bë me më sha? Ça lloj, ça të kam bë me sha? Ça, se s'të qiva mamin? Ça? Apo se... Ore, po të them dhe herë, është hera funit që të them. Është hera funit që po ta them. Rri mirë, rri mirë. Mos më nxirr dhe herë na vetja se do përfundosh si kanë përfundu tjerët. Për zotin. Edhe sa për të palame, sa për të palame, je goca më ropqime ti edhe kushdo tjetër nëse s'më nxjerr mu të palame këtu. Ça të palame shkam unë? Ça të palame shkam? Po nuk dole të thush i të palame që ti e di për mu, ti qifsha ropt. Po s'dole ta thush i të palame, ça palame me pasu nga ty? Për ça? Dile thuj ti, a të tha mami ty me zor? Dile thuj, a të tha mami ty me zor? Ik futë live me farin. Dile thuj, pse s'del të thush ti kur ishe live që donte me të çu mami me zor n'Përputhen, the mami më çon. A të thash kështu? A të pyeta te makina kush të ka fry ty me shku këti? Vet, oj vet s'ke shku, po kush ka thu? Mami më ka thënë, thë. Me hyn n'Përputhen. Dile thuj, po s'ke thënë, je goca më e degjenerume që kam njoft ndonjëherë. A kupton? A kupton? Tashi ti do jesh Suada dyshi, do apo s'do ti? Do jesh Suada dyshi. Kurse mami jo do jetë si ajo Dada Fina, e di atë Dada Finën e Kosovës, ti ashtu do jetë plaka jote. Do jetë si shtriga për bardhësh kur ta shohin njerëzit rrugë. Gruaja divorcume veç me myll gojën me ik me punu, po do TikTok ajo. Do tik nuk hy plaka ime në TikTok më. Di dhe plaka ime me hy në TikTok, po nuk hy. Nuk hy se s'është kurve i qifsha robt. Nuk hy se nuk është seksi. A kupton? Nuk hy plaka ime në TikTok i qifsha motrën, as plaka këtyre. Nuk hy në TikTok. E hapa i ditën, thash, hajde futu live, pa jarë, tha qa du live. Tashi, edhe hyn TikTok ti, edhe je plak me moral ti, edhe s'do ti, po si, si i thuti gocës mos hyn TikTok, po ti qa bën TikTok, mira, a ma shpjegon dot më mami kësaj? E mami kësaj, a ma shpjegon dot qa bën ti TikTok? O mami kësaj, a ma shpjegon dot qa bën ti TikTok? Qa bën ti në TikTok më mami kësaj, ti që se le gocën me hy live, edhe këto ta kam mësu gocën keq, ti qa bën që hy live TikTok? He, pjedhi i motrës, nuk po dim këtë qim, e të qim gocën, atë qim mamin, atë qim motrat, atë qim roptë, s'dim kë me qimur, burr. Tu plas konkurenca për kar. Po ik moj dreq, a je goc tamam. A je goc tamam, a je gru tamam. Ke bë ça ke bë, po dil pranoj më na bë edhe kurvë dhe me sedër. Ke pa nej kurvë me sedër ti? Hm? A ke pa nej kurvë me sedër? A kupton, a keni pa nej kurvë me sedër jo? Po e bëj pyetje për qef. Nuk po shaj, po jo mër ç'pun kam unë me ata. Nuk kam punë me ta, po tregoj histori kështu ere. S'kam lidhur me sha njerëz, unë s'po përmend njeri. Pa keni pa? Oh. Ku keni pa ju? Ha herë. Përveç kësaj. Dhe kurvë dhe me moral. Kurva me moral është si unë me matematikë. A kupton? Me pas kurva moral është si unë, jo si unë, po si si kozakun matematikë. Kështu është. A kupton? Ngjo ça po të them. Ngjo ça po të them. Këtu do jemi, ja ku janë 4000 veta, është ora 10 e gjysë. Deri në janar. Deri në fund janarit. Nëse ti Edhe ajo tjetra, nuk keni për të përfundu si Suada dyshi, nuk keni për të bë këtu, keni për të degradu, keni për të degjeneru gjithë Shqipëria, ju kam borxh jetën, e para, edhe e dyta, edhe e dyta, hajde në i ditë në kamës, do vi. Nuk shaju njeri më bu, pse e dërri, o vllai, ka maru koha të shame, bu do në shkencë, bjere me të fortin këtu, të qi roptën ty, më qi ropti mu, të qi roptën ty, më qi ropti mu. Unë them, do të bëj muhabet, bëj muhabet. A kupton? O plak, Më shkrunde në 3 mëngjezit, o plak, në 3 mëngjezit, 4 mëngjezit. Për kokë familjes, isha në gjumë, tu marr telefon, du me dalë jam mërzit. Shkoja mirë te shtëpia me nxjerr, veç me i bë xhiro. A kupton? Edhe të më thoj mu kjo tash i bythqirja, ti i thot gocën time, ti flet kështu se se ke kap dot, moj kurv. Goca jote s'ka kap dot mu, moj oj, oj varikarse. Goca jote nuk më kap dot mu. Nëse unë s'kam kap dot gocën tate, apo goca jote mu, mos pafsha njeri të familjes gjallë. Merre edhe shoqen e gocës, pyete që ka qenë te shtëpia ime, e ke prezent. Pyete herë. Pyete herë se ke prezent. Po nuk jam unë vari karin, a kupton, unë si llogaris fare ju mër. Nuk i llogaris fare. Fare. Unë, ça mendon ti mu me pas unë dashur, me dashur gocën tate me çune, gocën tate të kam fut për bilardo, me të kam fut për PlayStation, të kam fut për kalçeto, tall kari ti me pas unë dashur, me më tall kari njerëzit me mu. A e kupton? Ta kam majtë si shok, jo si shoqe në të kënë vështrim. I thoja ça do, na, ça ke nevoj, na, merr të telefon, du këtë. Jo du këtë në kuptimin që na ti plotësojë, për ça të kesh nevojë, për ça të kesh nevojë. Ajo më thoshte mu do ikin nëpër klabe i shifsha rob, do ikit punoj këtej, do ikit punoj ne, i thoja, vari kari, mos shko se ti japun lek. Sa lek merr atje 40, na ti japun veç mos ik nëpër klabe, mos u bëj kurv. Shko nëpër çingo, shko. Do me njof në i çu, njife, foli privat. Do me njof në çun, njife i thoja. Do me njof në çun, njife, po foli privat. Mos i fol në publik se do të thonë njerëzit kurv, do të shajnë njerëzit, do të ofendojnë, do të degjenerojnë, do të bjeri reputacioni, do bësh situata, s'ka si gjë të keqe, je goc, je e vogël, do njofesh i çun, ku di gjë unë. Do njofësh i çuni thoja se s'ka asnjë gjë të keqe. Edhe nuk Ore le të shaj o vllai, po nuk Ore s'do në ishën kënë, më ba, do me sha unë tash ja. Edhe i thosh, edhe ti do njofësh i çun më. Ore le të shaj mor burrë se s'më rrohet kari fare. Le të shaj. Edhe ti do njofësh i çun. I thosha, po të paktën mos e njih nëpër vende kështu, nëpër disko, nëpër rrugë se do të thonë njerëzit, ja kjo del me Grecën, se njerëzit kështu menonin, a kupton? E qi ky, qihet me atë, qihet me këtë do marrësh. Të paktën a do me dal me çuna, merre dil privat i thoja, mos dil kështu. Mund të çonin fotot tash. Një sekondë, një sekondë, se po na bëni me hap agjendat i qifsha, po na vini siklet. Vari karin. Bosja. A kupton ti? Bosën e kishte ky. A e shifni apo s'e shifni kush është kjo? A e shifni kush është? Në orën 3:20 mëngjezit. Në 3:20 mëngjezit, a kupton? Në orën 3:20 mëngjezit. Është çu video. Tashi, edhe unë tuj... Unë isha në shtëpi, ky këta çunat që dilnin me këtë më çonin mu video me këtë. Video me këtë, më çonin mu. Shikoj që kishte ora 3 mëngjesit, kjo të dal. Nëpër makina më thonin mua tuj fol, mos dil kështu se do të flliqin njerëzit, do të degjenerojnë, do të shajnë. Je go... del keq. A kupton, del keq. Do dalësh keq. Dili thoja, bëj me ça dush. Tashi unë s'jam kar. Shife kur është bë, kur më çu kjo video. Shikoni me datë. Tashi unë ta shoh, ta kem dashur unë këtë ta doja, me dal me në njërin do dilte me mu. A do dilte me mu? Në datën 14 i 9 25, sa i bie? Po, a kupton, tu dalë me çonte mu i thoja, po lejer vari kari në burrë, po ik, mos ja kështu. E më shkruan ky mu tashi. Ky i video së re. Shi ça i them unë? Shi ça më thot ky mu? Sa mirë je 55-shit kjo. Shife këtu. Më thot për këtë, sa mirë je 55-shit kjo. Edhe unë i shkruaj, bravo Lali, bravo. Ha, ta haj zemrën. Prit. A mos, a, ka çu dhe i video tjetër, ky e thot, a mos e do dhe herët video, thot se më duket duhet tashi. A kupton? Më duket duhet tashi, thot. Tashi, t'jetë për të degjeneru, t'jetë për të sha, t'jetë për të fol, dal unë i keq i qifsha motrën. A kupton? E di sa i keq dalë? T'jetë për dalun i keq, e di sa i keq kam unë. Di dal këtu, di dal këtu, me këto dy telefone, me të prish komplet karrierën. Komplet, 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 mos dalësh më nesër nga shtëpia, kushdo që t'jesh. Mos dalësh, t'i nxjerr me fakte, po më vjen turp e i shifsha motrën se është turp, po vlla, i kam shkruajt mesazh. Okej, pyeteni thuaj, çfarë ka thënë Gresa për Kozakun? Ka jo për vete, jo për vete, i kam fol gjithmonë se më vinte keq, rrinte me Farin, më kanë marrë live. Më kanë marrë live. Rrinte me Farin, i thash, i shkruajta mesazh, ngjoj të themi gjë, i thash. Mos dil kur Fari është tu sha naj rob, se unë e di që Fari shan, a kupton? Kur është tu sha naj rob, mos rri aty thash se ngjan keq, të marrin njerëzit për keq. Se kur thot ky të shifsha robt, kur thot ky të shifsha rob, po jam dhe unë këtu qesh, unë po të mbështes ty, a kupton? Mos rri i thoja, mos rri me atë se është tu shajt. Kozaku, ai Fari shante gruan e Kozakut, cepem se puni shkujta, mos shaja njërën tje, mos rri. Ky ky shante gruan e Kozakut, kjo qeshte. Hi hi, i shkujta, thash, të kam respektu, të kam majt afër, të kam majt nga ky moment i thash ti s'bësh më me mu përjetësisht edhe bllok. Edhe i thash nuk bësh më me mu dhe e fika. A kupton? A kupton? O rri mirë, o, o rri, Mos të kruj bythën me mua kaq, ta kesh o rri mirë ik. Mos të kruj bythën me mua, thash kaq. Ja, do rrish mirë apo do ikësh? Nuk jam, nuk jam unë nga ato që që e mësu ti me pisliqet e tua TikTokut, kaq. Do rrish mirë. Mos përmend emrin tim për budalliqet e tua TikTokut. Kaq. E, po po them çfarë është, thuj gjë për mua. Edhe mami tim, mos të përmend emrin tim, po mirë, mami tim mos të përmend. Se si thu mami tati, po ti TikTokut, kaq. Se si thu mami tati, po ti më degjeneruar pse shan. Kush kush ngacmoi, kush ngacmoi pari? Ti pra, kur ai më thoshte mu çifsha rob, pse qeshje ti? Kur ai më thoshte mu çifsha rob, pse qeshje? Po të kaq, mos më përziu me lojat. Mos më përziu me lojat e tua të TikTokut kaq. Pse qeshje kur thoshte i çifsha rob? A kesh herën e parë? A të kam shkruajt mesazh, a të kam shkruajt mesazh. Kur ka sha Denisën, a të kam shkruajt mesazh. Mos rri me atë se është turp. Mos rri me live kur sha njerëzit, a të kam thënë kështu më. A të kam thënë ajo? Mos përmend emrin tim për lojën budalliqe tash kaq. A kam thënë ajo? Se rri e qeshe, të pëlqen fama ty. Pëlqen fama ty dhe asaj tjetrës. A të pëlqen fama ty dhe asaj tjetrës. Tu i shajt grun tjetrit, shtatzan, ty të pëlqen fama. Qia rob. Qia rob, ta kupton ti? Të pëlqen fama ty. Ai tu i shajt fëmin, tu i shajt grun tjetrit, ti rri aty. Vari karse, o vlla, gjithë mund të jenë azënëre. Nuk kam shkrujt live unë, me dash për live për audiencë, dilja me hy, me të sha ty, me sha Farin, me i sha gjithë. Kur më shau Farin në TikTok, më pyeteni Kozakun. Aman e i qifsha rob, mos a bëni me marrë kështu njerëzit. Pyeteni Kozakun çka i ka thënë Greca Farit në privat, thuj. O kari. Po, më tha. Jo pore, o kari. Ke Kozakun pyeteni, ja kena qenë kamer të tre. Kena qenë kamer të tre. Nuk, po t'jetë për audiencë, dija unë me dal me sha, me bë, si rrot kari. Unë të shkruj privat më, kur ti bëje gabim, unë vinte keq shkruaj privat. Me rob shpije se e di, më vinte keq me të pa keq si vari karse, thoja mos bëj gjeste live. Nuk thoja as mos rri asi gjë. Thoja rri, po mos bëj kështu live. Kur është tu shajt Fari dikë, dil, stepu nga ty se ngjan keq. Këtë kam thënë. As kam sha, as kam thënë pse rri aty. Ai shan atë. Fari më thot mu të qi rob, pidh rob, ti rri aty qesh. Ha, është për qesh ajo. Është për qesh. Për qesh është. Për ça është për qesh? Për ça është për qesh më ti? Ti, e nuk kam gjë me tyre, jo, është të marrë inat, ta thash dje, po tashi, të vi ajo bythqirja, të vi ajo shtriga bërbardhës, të vi ajo, Unë i gjej korrekt këto fjalë. Të vi ajo shtriga bërbardhës, më thot mua, o çun, o pidh ropsh, o gjakqir, o qifsha familjen, më thoj mua ajo shtriga bërbardhës. Pse? Për ça të më thoj ore? Pse i thash, pse lë gocën kështu? Pse për ça jam gjakqiri, thash se s'ta lash gocën me t'u qi live. Për ça jam gjakqiri, thash se s'ta qiva gocën live. Për ça jam gjakqiri, thash se s'ta degjenerova gocën live. Për këtë të thash më shtriga bërbardhës. Për këtë jam gjakqir më. Se kështu dun kurva, ti qish motrën, ti që degjenerosh, më shkruj mu, më shkruj mu tashi. Mos e kruj bythën, mos e kruj bythën o pinguin i vogël, mos e kruj bythën. Mos mos më shkruaj pak ti di që më shkruajte këtu në WhatsApp, se do të tregoja dy biseda. Do të tregoja dy biseda, është hera fundit, kush t'i shofi t'i shofi. A ishte kjo plaka kësaj që thoshte deri dje, se do ju tregoj edhe këto bisedat. Jo, jo, nuk qis foto, video unë. Po ju tregoj një 2-3 biseda kështu kot. Po ju tregoj një 2-3 biseda kot se plaka kësaj, kur i thashë unë ti më ke shkruajt më për Erikën, unë s'njoh hiç thoshte, nuk njoh hiç kush je. 16 gusht. 16 gusht. Biseda. Shife tashi. Këto janë, këto këtu janë mesazhet e asaj. Këto këtu. Këto këtu janë mesazhet e asaj. Tashi vjen mesazhi dje, yesterday. Ja të tregoj unë, t'ja tregoj mesazhin dje. Shifeni pak mesazhin dje. A kupton? Grua kjo që s'do me bë keq gos, shikoni këtu të gjitha rë. Mos më thun, kush është kjo është plaka, kjo është vjerra fajrit, kjo bythqirja. Kjo është shtriga përbardhësh, është vjerra fajrit. Kjo. Vjerra firës. E mor fire.